Me qindra vendas e turist u bën bashk në aktivitetin Mokran Fest, që u zhvillua për të katërtin vit në afërsi të urës së Golikut, një ndër atraksionet kryesore historike e kulturore të Pogradecit. Ndryshe nga vitet e tjera, risia e këtij viti është trirja aktiviteteve për gjatë dy ditëve, duke shtuar edhe larmin e festimeve. Në ditën e parë të festës u organizuan sporte të ndryshme ujore dhe gara muzikore e karaoke në mbrëmje. Po promovojmë pack rafting, është viti i dytë që po ushtrojmë të sport në lumin Shkumbin. Është një risi jo vetëm për Pogradecin, por për gjithë rajonin tonë. Pack rafting në kupton ndërthurjen e ecjes në natyrë, hiking me lundrimin në lumë. Ndërsa në ditën e dytë, artistët vendas shpalosën valet populore e këngët e krahinës, por vend të rëndësishëm zun dhe gatime tradicionale dhe kulinaria e zonës. Për anvisat, kjo fest e këtyre në tradit promovon gatimet dhe prodhimet e tyre, dhe u jep mundësin vizitorve të ndryshëm që t'i shijojnë. Unë vi nga Leshnica e Pogradecit, ku kam hapur një punishte tradicionale, që prodhojmë prodhimet e brumit, pekmezit, nardenit, me mënyrë tradicionale, me kazanë, me qarqafë. Do të vinë vizitorë njërës nga fshatra të ndryshme edhe për ti parë punime tona. Jemi tre motra që meremi me këto, me centro, me çanta. Sa e vështirë është kjo punë? E keni tre ditë? Jo tre ditë, po e kemi pasion më shumë. Kurse për pjesëmarrësit, këto festa përveç si janë mbështetje për ekonominë e banorëve, i bashkojnë ata me njëri tjetrin. Ato janë nga gjëra tradita të ushqimit. Ushqimet janë gjëra të original bia, atë muzika, vallet e rajtës, vallet e mokrës, këngët e mokrës, vallet dyshe. Më mirë si vjet se sa vitin e parë, më mirë. Neve kemi ardhur njërë si jemi si të morshuar për qep, për kënajsi, të shkojmë të rinjë, të reja. Kryetari bashkisë Pogradec, Ilir Gjakolli, tha se Mokran Fest çdo vit do të organizohet në destinacione të ndryshme me qëllim promovimin e traditave dhe zakoneve të gjithë krahinës. Kjo është një zonë e Mokrës, të gjithë e dini që është një zonë me tradita të lashta, kulturore, patriotike, kështu që ne mundohemi që me këto festa të njohim qytetarët e Shqipërisë me traditat e kësaj zone, me virtytet që ata kanë. Sigurisht që ne na bie për detyrë, ashtu siç e thanë edhe para folësit në skenë, që të bëjmë atë rrugën që këta kërkojnë vazhdimisht, rrugën nga Goliku, ku jemi deri në Bishnjës,